Situata e fundit atje dhe cilat janë detajet në fakt që derivojnë nga ky lajm që është në zhvillim. Avërdita, përshëndetje, më thuaj të lutem si është situata tek shtëpia e kryeministrit Albin Kurti, shtëpia ku banon kryeministri Albin Kurti dhe çfarë realisht ka ndodhur me kërcënimin që është thënë se ka ngjarë sonte diku në mbrëmje, nëse nuk gaboj. Po, kushtrim ashtu si që thate dhe jo, ne jemi drejt për drejt nga shtëpia e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, për të cilin së fundmi është raportuar se është kërcënuar dhe në fakt një lajmë të tile ka konfirmuar zëdhënësi i qeverisë të Kosovës për parim kryeziu i cili për mes një përgjigje me shkrim ka thënë se po kryeministri Kurti është kërcënuar për këtë arsye si mas e kujdesit të shtuar është rritur edhe niveli i tij sigurisë. Tutja i tha se institucionet e hetuesisë dhe sigurisë tashmë janë duke e bërë punën e tyre. Ato bëjnë vlerësimet e nëvojshme dhe ndërmarin masat përkatëse. Në anën tjetër, kryeministri vazhdon angazhimin e tij të rregullt. Ndërkësh ne jemi aktualisht tek shtëpia e kryeministrit Kurti, në të cilën ai arriti në orën 21:30 në gjendje të mirë dhe për shkak të këtij kërcënimi, edhe siç mund ta shohim, edhe janë forcuar masat e sigurisë pra për kreun e ekzekutivit. Ndërkaq ne ishim të interesuar dhe të dinim se kush dhe për çfarë kërcënimi bëhet fjalë, mirë po rreth kësaj nuk është se kemi ndonjë informacion zyrtar. Ka që nga kjo lidhje direkte kushtrim, unë mund t'ju lëmë me pamje për t'a parë edhe ju nga afër se si është situata. Pra është një situatë e qetë dhe ka shtim të forcave të prajtë të sigurisë të cilat mbrojnë kryeministrin Kosovar Albin Kurten. A vërdita, qëndro pak me neve derisa të na lësh me pamje, por shpresoj se është ende duke na dëgjuar në ndërkohë që i kemi pamje të vendbanimit të kryeministrit Albin Kurti. A vërdita na dha raportin, pra nuk është qartësuar ende se kush ka mundur të kërcënojë ose në çfarë forme ka mundur të na kërcënojë dhe ma bëhet me dije regjia nëse është duke më dëgjuar që ti drejtohem asaj ose jo, po është duke më është duke më dëgjuar, por tani në këto momente nuk po shoh as numër më të madh të policëve e as prezencë mediave siç ka ndodhur diku para 40-45 minutave në këto pamje që i kam në sfond. Unë, pra gjithçka është qartësuar, ai ka mbritur, është futur në shtëpi apo jo? Më herët pati. Po, është kryeministri Kurti është aktualisht brenda në shtëpinë e tij dhe po ashtu siç e thatë edhe ju, më herët pati forca më të shtuara të policisë, ndërsa tani ka më pak, është vetëm mbrojtja e afërt, ndërsa edhe media pati më shumë pasi që ne e përcollëm nga afër kur edhe kryeministri Kurti hyri në shtëpinë e tij, qetë pa zhurmë. Në ato momente normalisht nuk na lejoi që të afrohem shumë më shumë për shkak se duhej të lironim rrugën në mënyrë që deklaruar për media po besoj të futej në shtëpinë e tij. Momenti kur është futur në shtëpi është se kryeministri ishte në gjendje të mirë, ishte në gjendje të qetë. I rrethuar nga mbrojtja e tij. Pra nuk është deklaruar për media siç e pam, sepse nuk keni mundur të afroheni. A ka patur ndonjë komunikim tjetër afërdita me zyrtarët qeveritarë? Sepse po shoh se ka qarkullim të lloj-llojshëm të informacioneve nëpër portale e nëpër rrjetet sociale, ajo është kërcënuar në ndonjë nga portalet të ndryshme që s'kan të bëjnë fare me adresat e qeverisë e as me adresat e medieve në merr jep shes blej me një farë forme në shumë shkash duke qarkulluar aktualisht. Pra në për rjetët sociale nuk është qartësuar ende se nga ka ardhur ose kush ka mundur tjetë kërcënuesi. Në fakt i vetëmi informacion zyrtar që ne morëm ishte nga zëdhënësi i qeverisë, pra zotri Kryeziu, i cili na e konfirmoj lajmin së është kërcënuar, mirë po detaje më të hollësishme rreth asaj se nga kush dhe se për çfarë kërcënimi bëhet fjalë, ne nuk kemi ndonjë informacion zyrtar.
Ok, Averdita, korrekt. Kryeministri Kurti gjithashtu nuk është se raporto, nuk është se u prononcua për media në lidhje me kërcënimin që i është bërë atij. Dhe në fakt ne nuk është se kemi ndonjë informacion se për çfarë lloj kërcënimi bëhet fjalë. Ai tani aktualisht gjendet në shtëpinë e tij dhe situata është e qetë. Madje nuk e kemi parë më të dalë nga momenti kur hyri pranë orën 21:30. Po. A vërdita po është që shumë pak policë ka aty, në le pak në plan të para vërditën, ose pamjet e vërditës, shumë pak policë ka atje. A vërdita, falim deris shumë që ishe me neve. Këtu janë pamjet e drejtë për drejta tek objekti ku banon Kryeministri i Republikës së Kosovës, pra konfirmimi nga zëdhënësi qeverisë ekziston, se ai është kërcënuar, nuk dihet ende nga kush është kërcënuar, por gjithsesi masat e sigurisë shtën se janë të shtuara. Ky është plani që ne e kemi, tani nuk e dim se kush dhe sa policë më shumë janë angazhuar në kuadër të ruajtjes së kryeministrit ose të protokollit të kryeministror. Në ndërkohë që i kemi pamje, do t'i kemi pamje në plan 2 të nisim me komentet. Matoshi u ngrit goxha shumë alarmi, mbrëmje përsa i takon kërcënimit ndaj kryeministrit Albin Kurti, por ende nuk është qartësuar se nga dhe si ka ardhur ky kërcënim. Megjithatë, ishin fillimisht mediat online që e shpalosën lajmin, më pastaj që gjitha mediat tjera janë duke përcjellur. Si e pat ju? Po ne, derisa nuk kemi asnjë informat zyrtare, është e vështirë që të komentojmë ose që të japim analizën tonë së çka, pse, kur, nga kush ka mund të kërcënohet. Derisa qeveria përkatësisht edhe organet e rendit nuk japin asnjë informacion se çfarë, s'paku indikacionet çfarë kanë mujtë të jenë, atëherë ne jemi të privuar nga e drejta për me ditë, për me ditë një informat të interesit publik, sepse kjo mund të shkaktoj shqetësim ke publikut, shqetësim qytetarëve, dhe unë mendoj se në rastet e tilla do duhet dikush qofti qeveris, qofti hajde të pezom që vetë Zoti Kurti nuk ka pas arsye që dalë para publikut, por dikush nga zëdhënësit e policisë, apo nga ata që kujdesen për mbrojtjen nga ofër, do më thonë, që sektori i policisë, sektori i veçantë i policisë Kosovës, të delë para publikut kosovarë, të ju thotë spaku qëfar natyre është kërcënimi, nga kush mund të vijë, cilat janë indikacionet e para, cilat janë hetimet që po bëhen ose kanë mujt me u bëhen deri tash, dhe ne kësisoj do t'i shumë ma komod dhe ma të qetë. Ja, që fa po raportohet aktualisht, zoti Matoshi, kjo është paket turbullt, po dhe 35.000 euro është problem kush e vret Albin Kurtin, këtë mashtrues dhe zhvatës i shtetit këtë matrapaz dhe ordiner me gjithë, po me këtë poshtërët pa ftyrë, këtë hajnë dhe kriminel, kështu ka shkruar në Shez Blej dikush. Eventualisht dhe këtë janë duke plasuar mediat si kërcënimin që ka mundur tjetë. Marki Marko, që po shkruar? Po.